Ata po vinë, e po honë buk, e po zonë pershi, e po lohen. Bërlogun pidon që aty. Do buk të ftëv, do konzervë dhe asë po vinë qetë, sërrat, po një pi fliqën aty, pi qkepin, fion dënë fije, edhe në rek bjen liqe, apo një me shku me pote, rrës liqenë, qëre, fion qëre, me zuzën ki, rrës shlipere ki bërlogun. A ti banori Orlani që po, që të peqë të ujtë pin uj, tonë, Kosova, tonë vinë të lohen, me gra, me thmi, morën uj, zonë pershi, edhe bërlogun, që aty honë pin, që aty nuk e bërlogun. A ke doj në herë mi thona i koj pëse pele bërlogun para shpista? Ja, kur farar gane, unë e kom shpinë që to, na japëm çdo muaj, japëm ka 6 euro, vinë pe po djeve në aldinë bërlogun të shpia jonë, po do të kontrolloj inspekcioni. E tash sot për një majtja, po planifikan me dalë të afër liçenit me shpisa, apo veç po këqyrë që shpo qesin tjerë? Unë veç dole më shiti dhe që ate kesh në kofe, po shkoj të shpia tash ha buk pi qaj, e së më të së mu më thanin. Unë ha shpiteme, buk s'ha kërkun dhe kolja, as kofe. Çfarë mesazh ja u kishte dhënë këtyre qytetarëve që po vinë këto dhe po jenë në vlog? Këto qytetarë këta mas po do të me unë shpit vet, me mesazhin po shpit vet ata. Ti pas pe babe pe none, e kur vinë këtu me kerr, mos me qerë kje pekon, me gjuhë bërlogun pe këtu stamtullë, e kamionin, për një, Apo të vjen kesh për natyrën, ba që janë të e shkatë rrugë? Oj bi, jo keq, po këto në këtë botën që si pislako nuk i. Pas që shpo do këtë që të në kjo njeri u ardhë? Kosmish. Pse? Se këtu në konë duhet me duhet për thmi, ka me duhet me tëpë. Konë të tulli duhet ka pas tulli pas shatorit të the, këti i thyrë mas lufte i vujë. Mas lufte? Psa dhe para lufte ka pas? Jo para lufte, po mas lufte me nërë i ndërtu në të atjashmet. E në zënë të qërë, me koska këto, me ujë, me këtë, ta më nata shkuën. E të hesje i knashin që po vinë e po bojnë që shko? Jo tyve, jo. Qëre, të hajde mas ditën a këshëm kështu për luke e fete. Pa për para, këtu shumë vishëm, shumë te për vishëm. Tash nuk e di, s'po di, apo vinë, s'po vinë di. Më do këtë që një moj, veç, kohën e Jugoslavi, se ka më ra krejt, ka më hu.